dje në një sken nga ato të tit, Lulzim Basha me një tuf burash në një Covid party, vizitoj Vorën dhe Kamzën. Nuk kërkoj falje, kërkoj vota. Duhet kishte kërkuar falje. Dje ishte 15 mars, 13 vite më pas, asaj që ndodhi në Gërdec. Dhe zgjodhi të njëjtën ditë Lulzim Basha, ditë simbolike, si për të angulur thikën më thellë në mishat tyre njerëzve, për të prezantuar kandidatët e listës së Tiranës në Vorë dhe në Kamës. Numri 5, Sali Berisha. Përgjegjësi kryesor i tragjedisë, kreu i familjes, pronar të biznesit në Gërdec, kandidati për deputet. Numri 6, Fatmir Mediu, ministri që firmosi pa asnjë teklif për llogaritë të djalit. Dje u prezantuan aty.